Më thuj, kush mundet me enal lutjen e ati personi që thall beson në dashnin e në forcen ripërtritësat Zotit? Kush hek dorë për e një këti realitetit që është mënyrë për me fol Zotit me zemër, haptas? Sepse lutje nuk të me thanë me fol Zotit për Zotit, me fol për te, por me fol me te, me fol për situatën tënde, për çka ke mrena. Atje pra, në ju lirë, e lirë, shko, hapit e tana për balti, as mos u të kur, as mos të vinë turp, as mos një i mare, as mos të i po shetsoj po ngarkoj, jo, jo, të ke fundit, a i donë lirimin tënë, donë lirin tënë, donë me të po në gëzimin e asaj lumtinje që vjen vetëm për i ti. Atjer foli, insisto, sepse të ke fundit, lutja jote dëshmon fejnë tënë, e feja u shqehet për mes lutjet, një këtë fej, dënë me gjithë Krishtin ty, këtë fej.